I love Albania. The food is excellent. And Tirana, it's beautiful. E ke paralia si ti si është. Qa Tirana? Nëse do të mbasësh peshë dhe të pëlqen ushqimi, ha. Zemër, zemër, ti e idiot e je ignorant apo çfarë? Mbaj, bota ka 7 miliard, 8 miliard njerëz. A nuk ka meshkuj të tjerë? E dua unë atë çaj. Po m'plasim ose e do, gjej tjetrin. Ball mi fjalë, bom ça bom, ja lind kalumës. Edhe se kshu, këtë desha mi unë fërmu juve. E kam për të shkardhi, rëp, kujtoni ju se do ikin atë TikTok. Dhe, unë së mund krasosh mas një, ka shumë reperat mirë, po emri im nuk krasohet, mas i reper. Më në asumë si person, si individ, së mund e më krasu mas, kënë unë jam kredi shka tjetër. Po du me të pas, thot, erën tate trupë në ti më nalë, thot, e ni hala, e ni hala. Është frazë e kohës së shkuar. O Robert, për santin ti më shkrin. Se s'punon ti, po kam qenë së murë, kam kaluar depresionet që 23 vitë, se si do punojën, ka fësho njerëzit. My për majt ka fësho njerëzit. A ti e ti s'un të flish, unë qas di për ty, o horre. Unë të... Po ti e dit me zemrë, unë se di ka e mërë guzimi njerëzit më provoko mu, kush dha zemrë. Mos bë shumë pyetje pra se m'lodha, kupton se jam edhe live. M'ke lodh, mos ma lodh trunin se kam 700 gjona në trun, nuk je vetëm ti. Kam 700 gjona, jeni duke mbomi i fut telefonot këtu me në event, ti groposë mos i prek. Ja, nuk duhemi të paragjykojmë. Para se të shikosh një njerëz dhe para se ta diskriminosh një njerëz dhe ti shikosh dhe të hysh në jetën e tij në jetën e tij private, në herë të parë duhet të shopësh vetveten. Aje pjesa cilën t'ka di e në shpirt, t'ka bo që kështë i, që kjo jeli. Nështë gjithmonë është me zotin para. Kër e di që unë kam zotin para, njëzit të më shetë se mësë pak. Pashtë.